Virusit të kafshët i njohur si nyja e lëkurës edhe pse është përhapur në masë të madhe në disa komuna në pjesën lindore të Maqedonisë. Në pjesën perëndimore, konkretisht në Pollok, kjo sëmundje nuk u paraqit. Humbje të mëdha shënuan ndërko bujqi që kur në kopet e tyre u paraqit sëmundja në fjalë, ndërsa shteti ndaloi shitje të qumshtit dhe mishit, edhe pse nuk janë të dëmshme për shëndetin e njeriut, por që të ndalohet për hapja e sëmundjes me zgjedheve. Kako rezultat na klimatskite promeni globalno u svetut? Si rezultat ndryshimeve klimatike globale në bot edhe të ne ndjen efektet negative, ligjësisht të paraqitjes së njës të lëkurës, të kafshët, gje e cile shkaktohet si rezultat ndryshimeve klimaterike. Kjo sëmundje më par ishte e pranishme vetëm në Afrikë, por meritjen e vlerave të temperaturës edhe nga lindja e mesme paraqitet në Turqi, kove të fundit edhe në Bulgarin, Greqi dhe Maqedoni. Për fat të mirë, në rajonin tonë në Pollok deri më tani nuk ka raste të regjistruara të sëmundjes nyja e lëkurës, edhe atë e dim edhe nga aktivitetet tona terrenore, si edhe përmes komunikimit me stacionet veterinere. Jelica Beshliç, këshilltare për organizim pranë Agjensionit për Zhvillim Bujqësor Rural në Gostivar, thekson se sëmundja vjen për shkak të ndryshimeve klimatike, ndërsa atë e transmetojnë insektet e ndryshme dhe kontakti kafsh me kafsh. Крај нискот може да биде и летален, уствари да биде да угинување на животните. Më e rënda nga pasojat që mund të sjellë sëmundja është ngordhja e kafshës. Për fat të mirë, sëmundja nuk transmetohet te njerëzit dhe nuk është e dëmshme për shëndetin e njerëzit, edhe atëherë kur të kemi konsumuar mish apo qumësh nga kafsha e sëmurë. Sëmundjen më shpesh e transmetojnë insektet, mushkonjat dhe rriqrat. Megjithatë, mund të transmetohet edhe përmes kontaktit nga kafsha e sëmurë në të shëndoshën. Për parandalim të sëmundjes duhet të ndërmerren të gjitha masat bioteknike, të izolohen dhe të therren, kurse mjaft efikase është edhe vaksinimi kafshës. Vaksinat kundër kësaj sëmundje në Maqedoni bërritën në fund të muajit të kaluar, që kur u shfaq sëmundja në Maqedoni mendohet të ke ngordhur rreth 100 kafsh. Sëmundja nyje të lëkurës është virusale dhe shkakton temperaturë të lartë të kafshët, paraqitje të nyjeve dhe ndryshimeve të tyre në lëkurë, rrjedhje nga sytë dhe hundët, por edhe abortim të kafshët me barë.